Birgita, jeni me lajmet të Klan Maqedoni. Lideri Vëmëroto Pëmënesrisë Tijan Mickoski thotë se do të jep fund karierës së tij politike nëse vetëm një deputet i opozitës zvoton ndryshimet kushtetuese pa u pranuar kërkesat e Vëmëroto Pëmënesë. Sipas Mickoskit, pohimet e ministrit e jashtëm Bojer Osmani se ka deputet të opozitës që janë pro ndryshimeve kushtetuese i ka quajtur larg realitetit. Mickoski ka vazhduar sulme dhe akuzat në adresë të BDI-s dhe liderit Ali Ahmetit. Për derisa përfaqësues të pushtetit paralajmërojnë takimet të ndara me deputetet e Vëmëroto Pëmënesë për t'i bindur ata që të votojnë ndryshimet kushtetuese, opozita maqedonase ende nuk ka ndryshuar qëndrim rreth kësaj teme. Lideri Vëmëroto Pëmënesë Ristian Mickoski deklaroi se të gjithë deputetet e Vëmëroto Pëmënesë qëndrojnë pas vendimit se nuk do të ketë ndryshime kushtetuese nën diktatin bullgar dhe nën këto kushte. VMRO DPMN, ovoj bugarski diktat nema da go podržim, ne sega. VMRO DPMN nuk do ta përkrakët të diktat bulgar. Jo tani, por as edhe në të ardhmen. Qeveria e ardhshme VMRO DPMN-s, nëse më të vërtet nuk do të jenë në tavolin vlerat evropiane, nëse më të vërtet nuk shohim ndryshime në sjellje, standarde të vërteta evropiane, garancë, ne nuk kemi për qëllim të mbështesim proces të tillë. Lideri opozitës maqedonase sërish ka sulmuar BDI-n dhe liderin e kësaj partie Ali Ahmeti, duke komentuar zhvillimet me nipin e liderit të BDI-s Mickoski tha se Ahmeti do të përfundoj si një kriminal i thjesht. Do ta këshilloja që ato pak këshilltarë rreth ti, të cilët e këshillojnë, ti tërgojnë përrisi opinionit në këtë mënyrë, të ndryshoj pozicionet, ose të ndaloj që të përfshi familjen në këtë mënyrë. Kishte shanse shumë të mëdha, por me kalimin e kohës, ajo vetëm që lëshoj atë shans, por është edhe para përfundimit politik të ti si kriminali thjesht. Dy javë më parë, mediat publikuan informacione se Drin Ahmeti, që është nipi i liderit të BDI-s, së bashku me një biznesmen nga Shqipëria, kanë blerë qendrën tregtare Soravia. Gjatë një konference për media, Drin Ahmeti tha se kanë tërhequr linjë kreditore nga banka Credins me vlerë 6 milion euro me qëllim bulimin e borxhit të kompanisë për 20 milion euro. Megjithatë, ai nuk e tregoi shumën se sa para e kanë blerë qendrën tregtare. E lideri i BDI-s Ali Ahmeti pas zgjedhjeve brenda partiake ka theksuar se duke filluar nga ai e deri tek zyrtari i nivelit më të ulët të hetohen pohimet për implikime në korrupsion dhe keqpërdorime. Ai sërish ka bërë thirrje që në këtë proces të inkuadrohen dhe ekspertë ndërkombëtar si shta që të ketë besim tek qytetarët. Duke nisur nga unë, të hetohen të gjithë funksionarët e BDI-s. Thirrja vjen nga lideri Ali Ahmeti, pas akuzave në adresë të kësaj partie, për implikime në korrupsion dhe vënjes në listë të zezë amerikane të kryetarit të komunës së Strugës, Ramiz Merko. Ahmeti thotë se thirrja aso kohe i është bërë prokurorisë speciale publike dhe krye prokurorit. Votën time do e kesh në parlament nëse ti hap hetim për të gjithë funksionarët e bashkimit demokratik për integrim. Nga unë deri tek funksionari i nivelit më të ulët, kryetar komunash, ministra, zëvendësministra, drejtor, të gjithë të përfshihen në këtë. Që të ketë një proces të besueshëm në këtë drejtim, Ali Ahmeti përsëriti thirrjen për kyçjen e ekspertëve ndërkombëtar në hetime. Për të qenë edhe më serios në këtë çështje, unë kam biseduar edhe me partitë politike të tjera, që të gjithë të solidarizohemi rreth kësaj çështje. Luftës kundër krimit, korrupsionit dhe hetimit, por për ta bërë procesin kredibil të besueshëm, të ketë edhe specialist ndërkombëtar. Zgjedhjet brenda partiake në BDI kaluan nën hije të akuzave për korrupsion dhe keqpërdorime që kulminuan me vendosjen në listë zezë amerikane të kryetarit të komunës së Strugës Ramiz Merko. Ditëve të fundit opozita maqedonase vazhdimisht drejton akuzave në adresë të familjarëve të Ali Ahmetit. Lideri i integristëve u shprej prerë se nuk do të ketë amnisti dhe streh për askënd në BDI, por së pari duhet të bëhet një proces hetimor për të gjithë që dyshohen se kanë bërë keqpërdorime. Përplasja në distancë, VMRO BDI ka vazhduar dhe përmes komunikatave partiake, derisa nga opozita zotohen se BDI-a do të shkojë në opozit që të lirohen institucionet, integristët thonë se akuzat e opozitës janë një tentativ për të fshehur motivet anti-evropiane dhe anti-shqiptare. Pavarësisht se Ali Ahmeti kërkoi hetim për të gjithë në BDI dhe bëri të ditur se askush nuk është i mbrojtur, integristët nuk pajtohen me atë që i quajnë gjueti shtrigash,
të paralajmëruar nga VMRO-ja. Sipas BDI-s, fushata e përditshme e VMRO DPMNE-s kundër kësaj partie dhe kryetarit Ali Ahmeti, siç thon përmes krijimit të lajmëve të reme, është një përpjekje për të fshehur motivat reale anti-europiane dhe anti-shqiptare të udhëheqësisë së VMRO DPMNE-s. Kryetari i komunës së Botelit kërkon fshirjen e emrave të rrugëve vetëm si janë emra të veprimtarëve shqiptar. Mickoski ndalon dhënjen e lejeve për ndërtime dhe legalizim për kompani dhe pronarë shqiptar. Dalon të jepet pun kompanive shqiptare nga ana e kryetarëve të tyre të komunave. Kërkon qeveri monoetnike dhe thot se nuk do të ndryshoj kur kushtetutën dhe se nuk i intereson çfarë thot Brukseli dhe Washingtoni për rrugën europiane të vendit ton. BDI është e kriminalizuar, Merko është konfirmuar si korruptuar nga Departamenti Amerikan i Shtetit, kurse një përrit e Ali Ahmetit fitojnë miliona për shkak të frymës si për marxis, kundër përgjigjën nga VMRO DPMNE-ja. Ali Ahmeti u tregoj të rinjve shqiptar dhe Macedonas se si të blenë ndërtesë në qendër të Shkupit, si kurse Soravia, pa paguar asnjë denar, si kurse nipi i ti, atëherë do të besojmë se kujdeset për ta. Tashmë askush nuk i beson Ahmetit, derisa BDI-ja prezentohet të rejshëm, një përrit Ali Ahmetit dhe i biri i ty, i në biznes e milionshe pa para. VMRO DPMNE i quajnë qesharake thirrjet e BDI-së se do të bashkëpunojnë me organet për të hetuar krimet. Sipas tyre, Departamenti Amerikan ka dëshmirë se Merku është i korruptuar. VMRO DPMNE thot se BDI-ja duhet të shkojë në opozit, që institucionet të lirohen nga presionet që të ketë hetime të vërteta. Një lehon 39 vjeçare mbrëm ka dëmtuar vetvrasjen duke gërcyer nga kati i parë i klinikës për ginekologji në Shkup. Ajo sot duhet të lëshohej për mjekim shtëpiak pasi para 3 ditëve ka lindur një foshnjë mashkull të shëndosh. Për momentin lufton për jetën në spitalin e Shkupit. Drejtoria e klinikës për ginekologji në Shkup, Viktoria Jovanovska, ka bërë të ditur për mediat se gjendja shëndetësore e lehonës që u përposh të bëj vetvrasje duke u hedhur nga dritarja në katin e parë të spitalit, është në situatë të rëndë shëndetësore. 39 vjeçarja nga Shkupi, pas lindjes mbrëm është hedhur nga kati i parë i klinikës për ginekologji. Fatmirësisht pacientja i ka mbijetuar rënjes dhe urgjentisht ishte dërguar në spitalin e shoqëruar nga ekipi kujdestar. Pacientja është në situatë kritike, nuk ka pasur probleme serioze psikologjike, edhe pse nuk ka dashur të ushqejë me gjithë foshnjë, që nuk ndodh për herë të parë. Tabu temë është të vi psikiatri dhe të bisedoj me nënat. Personalisht mendoj se të gjithë neve na duhet një psikiatri në jetesën bashkëshortore, si këshill, jo si terapi. Fëmija e parë në moshën 39 vjeçe është për këtë grua. Nga klinika e ginekologjisë ka njoftuar se pacientja të mërkurën në klinikë është dërguar me gjakdetje në javën e 36 të shtanzanisë. Është kontroluar nga specialisti kujdestar në urgjensë dhe është konstatuar se ka pasur probleme me frutin e që seriozisht ka cënuar shëndetin e nënës. Në sallën e lindjes 14 minuta pas pranimit ka lindur me ndërhyrje cezariane dhe në jetë sjell një fëmijë të shëndosh mashkull. Të premten, pacientja është ankuar për shqetësime dhe ka biseduar me psikologun e klinikës. Në periudhën pas lindjes ndaj pacientës, është vepruar konform rekomandimeve. Gjatë ditës së djeshme në vizitën e mëngjesit, është ankuar për simptome të njëjta, ku mjekët kujdestar sërish kanë biseduar me të, me çka merret vendimi për terapi adekuate dhe të thirret psikiatri. Gjatë kujdestarisë së djeshme, nuk ka patur përkesime shtesë të situatës së lehonës, thuhet në njoftimin e klinikës. Profesorët e sindikatave në seancën e sotme të Këshillit Ekonomiko-Social nuk kanë arritur marrëveshje me qeverinë për metodologjinë e harmonizimit të pagave. Siç kanë vlerësuar, nuansa janë në pyetje dhe se janë të inkurajuar nga lëshimet nga ana e Ministrisë së Financave dhe qeverisë lidhur me propozimet dhe vërejtjet e tyre. Sindikatat kërkojnë që për 14.2% të rriten pagat në sektorin publik dhe të paguhet regresi për pushimin vjetor. Lidhja sindikatave vlerëson se me propozimin që e kanë paraqitur në takimin e sotëm do të tejkalohet situata dhe problemet e periudhës së kaluar. Sindikata ka propozuar që inflacioni, i cili vitin e kaluar ishte 14.5%, të jetë parametri kryesor i rritjes së pagave të punonjësve në sektorin publik, nga kategoria më e ulët e vendit të punës e deri te më i larti.
Si që than, presidenti i vendit dhe të gjithë të kenë rritje të pagave si pas përqindjes. Zgjidhja të vlej njëjtë për të gjithë. Nuk mundemi ne si përfaqësues të punëtorëve të lejojmë 78% të rritje e pagave të funksionarëve të rritet për përqindje shtesë. Propozimi është të konstatohet mënyra e rritjes së pagave. Nëse ndodh në shtator, të gjithë punonjësit në vend duhet ta dinë përqindjen e rritjes së pagave. Lidhja e sindikatave vlerëson se nëse nga shtatori ndodh rritja e pagave, të nis zbatimi i marrëveshjes së përgjithshme kolektive për sektorin publik. Pagat e funksionarëve do të duhet të kthehen para vendimit të gjykatës kushtetuese dhe rritja e pagave të jetë sikurse për ata ashtu edhe për punëtorët. Siç u paralajmërua të mërkurën, vazhdojnë takimet në Ministrinë e Financave me praninë e kryetarëve të të gjithë sindikatave në vend, ku do të bisedohet për zgjedhjen e mundshme. Përsirë situata në terren me pagat, por dhe me çmimet e produkteve bazë të ushqimit, qytetarët thonë se bëjnë luftë për mbijetesë për të mbuluar harximet mujore. Der më der agajzat po mbledh bidona plastike dhe kanaçe. Merë vetëm një pension prej 9.000 denarëve. Harximet mujore nuk mund t'i mbuloj dhe për këtë ka vendosur të bëj edhe këtë punë. Unë e shoqësmu i lachet, si cilë muaj 2.000 dinar, 3.000 dinar, luft për dënja, që kjo është. Qytetarët tjerë që i takuam thonë se gjësindet janë shtrejtuar, dërsa pagat janë të ulta. Ata gjenë mënyrat të ndryshme për të ambulluar muajin. Me pensionit, këndi e marëm a që japën. Nuk ka kur zonë. A pi bleni këtë cenet? Me të bleni me kimi këtë, struja është më shtrejnë. Gjohet tjera më zvetin hiq, ajo është e puno, sa të shkuve nuk e di, penzionet që në posht. A janë shkrinë të? Po më qështja. Po. A mund të një me penzionin të uaj me mblek? Një të penzionin, 10.000 dinarë ko penzionin. Takuam edhe një ekonomist, ish këshiltar në qeveri. A e thot se të gjitha masat që indërmer qeveria janë jo humane, jo korekte dhe jo profesionale. Ekziston sistemi i monopoleve. 2-3 firma në Maqedoni janë firmat e politikanve që e mbajnë nën kontrolë çmimet e sidomos ushqimi. Kjo është marrin, turpësh. Që nga një koriku nuk vlen masa e qeveris për vendosjen e marshës trektare që përfshin të bukën e bardhë, shqeqerin, vajnë, mjellin, orizin, qupshin, vezët, gjizën, djathit dhe kosin. Kjo ka ndikuar që në disa markete për disa denar të ngritet çmimet e produkteve. Mes pasigurive nga lufta në Ukrainë dhe një inflacioni që qëndron i lartë në shumë vende, çmimet e energjisë mund të pësojnë një tjetër rritje këtë vit. Ekspertët janë shprehur se disa qeveri evropiane kanë bërë gabime strategjike duke përfshirë një mbështetje të tepruar tek Rusia për energji. Ata bëjnë thirrje për kursim energjie dhe nxitjen e burimeve të rinovueshme. Çmimet e energjisë për gjat këtij viti mund të pësojnë sërish një rritje. Kreu i Agjencisë Ndërkombëtare të Energjisë Fatih Birol shprehu se pasigurit nga lufta në Ukrainë dhe ekonomive të cilat ende po përballen me inflacion të lartë mund të nxisin një tjetër rritje që mund të ndikojë sërish tek familjet. Nëse ekonomia kineze forcohet shpejt dhe ka një dimër të ashpër, çmimet e gazit mund të rriten duke ushtruar presion mbi konsumatorët, shprehet Birol. Çmimet e gazit u rritën pas pushtimit rus të Ukrainës duke rritur faturat e energjisë në mbar botën. Më pas një numër qeverisë ndërhyen për t'u dhënë një mbështetje familjeve. Birol shtoi se qeveritë duhet të nxisin kursimin e energjisë dhe nxitjen e burimeve të rinovueshme. Ekspertët janë shprehur se shumë qeveri europiane kanë bërë gabime strategjike, duke përfshirë një mbështetje të tepruar tek Rusia për energji, si dhe vendime të fatshkurtra për të ndihmuar familjet. Mes të tjerash, në një skenar kur ekonomia kineze është shumë e fortë dhe blen shumë energji nga tregjet, presioni do të rritet mbi konsumatorët, veçanërisht tek ata që janë me të ardhurat më të ulta, të cilët do të ndjejnë peshën e rritjes së çmimit të gazit natyror. Lufta e Rusisë në Ukrainë shtyu shumë shtete që të eksplorojnë vende të reja për karburante. Kjo është në kundërshtim me shkencëtarët ndërkombëtar të klimës, të cilët thonë se projektet e karburanteve fosile duhet të mbyllen dhe jo të zjerohen.
Në marrëveshjen për programin Evropa Digitale të BE-s, që të premte në Bruxelles, ka nënshkruar Ministri për Shoqëri Informatike dhe Administrat Azir Aliu, vendi mund të aplikoj për projekte që do të finansohen nga fondi me buxhet të përgjithshëm prej 7.5 miliard euro të destinuara për gjitha vendet e kyçura në këtë marrëveshje deri në vitin 2030. 7.5 miliard euro nga fondi Evropa Digitale janë të kapshme për RMV-n. Pasi vendi ka plotësuar kushte që të bëhet shfrytëzuesi mjeteve evropiane për nevojat në fushën e inteligjencës artificiale, superkompjuterove, sigurisë kibernetike, aftësive progresive digitale dhe teknologjisë së përparuar. Presim bashkëpunimin e institucioneve publike, arsimit të lartë dhe sektorit privat dhe bashkë të aplikojnë në përmëshum projekte për transformimin digital të vendit. Nga kjo reapë do të nisim sensibilizimin institucioneve. Takimin e parë do të kemi të njëjtën javën e ardhshme takim edhe me Akademinë Maqedonase të Shkencave dhe Arteve dhe sektorin privat. Dëshirojmë që deri në fund të muajit të kemi drat grupe pune. Planet e Ministrisë për Shoqëri Informatike dhe Administrat me këtë program evropian janë që të digitalizohet dhe të certifikohet i gjithë administrata për siguri kibernetike, të krijohen më shumë përmbajtje multimediale për ndihmë në sistemin arsimor, si dhe digitalizimi ndërmarrjeve të vogla dhe të mesme në vend që të jenë kompatibil me standardet evropiane. Kryeministri i Kosovës Albin Kurti tha se institucionet e Kosovës kanë identifikuar 45 persona që sipas tij kanë marrë pjesë në sulmet në veriun e Kosovës të banuar me shumicë serbe. Janë 45 persona që autoritetet në Kosovë kanë identifikuar që po destabilizojnë veriun e Kosovës e që janë pjesë e dy grupeve të shpallura nga qeveria si terroriste, Brigada e Veriut dhe Mbrojtja Civile. Por sipas kryeministrit Albin Kurti, ky numër mund të jetë edhe më i lartë. Ai sërish bëri thirrje që të tillët të largohen nga Kosova e të jetojnë në Serbi, apo në të kundërtën do të arrestohen. Kjo s'ka të bëjë me popullsinë serbe. Popullsia serbe atje është paqësore. Mirpo janë këta vjetra kriminal të spikatur, të cilët dhunën e parë nuk e kanë bërë as me 26 maj, as me 29 maj në Zveçan, por shumë më herët, dhe 45 prej të cilëve janë identifikuar sakt nga organet tona të sigurisë. Kjo nuk do të thotë që s'ka edhe më shumë. Duke i quajtur të padrejta masat e BE-s Karshi Kosovës, Kurti tha se Kosova i ka të ngujuara miliona kredi dhe grante. Cilat për bindjen time të fuqishme janë të padrejta, mirë po ajo çfarë ne mund dhe duhet të bëjmë, është që në Kuvendin e Republikës, me 2/3 të deputetve, t'i kalojmë ato kredi dhe grante të cilat kanë ngelur të ngujuara. Tha se edhe vetë është i interesuar për shtensionim. Jam interesuar edhe për deeskalim, jam interesuar edhe për normalizim. Deeskalimi nënkupton sundim të ligjit që i zbrapsë këta kriminalet duke i detyruar të ballafaqohen me drejtësi ose edhe të shkojnë në Serbi. Kreu i LDK-s Lumir Avdijiku ka paralajmëruar takime mbipartiake me opinioniste gazetar, organizata të shoqërisë civile, profesore ish diplomat, për siç ka thënë rrugën e re të Republikës përballë politikave përplasëse të qeverisë. Për situatën në veri, Partia Demokratike mblodhi këshillin drejtues. Në orët e para pas mesnatës, sërish ka pasur një shpërthim në veriun e Mitrovicës, e që sipas policisë dyshohet të jetë shok bomb. Lista serbe reagoi duke thënë se ky sulm është bërë qëllimshëm për të arsyetuar praninë e shtuar të forcave speciale të armatosura në veri. Blerta Dalloshi Berisha, TV Klan, Prishtinë. Të marrën lajmet, mirupafshim.